Pak qase me heret ka përfunduar ndeshja e voleybollit për meshkuj në kuadrin e ligës 6 Katrioti në mes Vllaznisë Vendase dhe Partizanit Mysafir. Skuadra e Partizanit në ndërtimin e teknikut Ylli Tomori fiton pastër 0-3. Profesor, i kënaqur me skuadrën pas kësaj fitore? Në fakt unë gjithë këtë periudhë, sidomos në këtë kupën që po zhvillohet në ligën, që e përshëndesa të them që gjëja më e mirë që kanë bë, sepse ka një gjë që është një kampionat i dytë, një kampionat më i fortë se kampionati shqiptar. Dhe natyrisht marrin në pjesë katër skuadrat më të mira të Shqipërisë dhe katër skuadrat më të mira të Kosovës. Të përforcuar me lojtarë të huaj dhe si rezultat i kësaj prodhon një voleybol më cilësor dhe më të mirë. Ajo çfarë duhet të them është sepse ne përveç se jemi në vend të parë, përpiqemi të maksimalizojmë gjërat, të respektojmë kundërshtarët, të vlerësojmë kundërshtarët dhe natyrisht të bëjmë lojën më të mirë, gjë e cila na ka dalë. Ne kemi humbur një neshje 3-2 dhe tjerat i kemi fituar të gjitha 3-0. Ajo çfarë është e veçanta është që pavarësisht se luajmë me Vllaznin, unë jam shumë i kënaqur që vjen luajnë Shkodër, por ajo që duhet të them është që Vllaznia e vlen dhe ka nevojë të ndihmohet. Njësoj si skuadrat e tjera. Vllaznia është djep i voleybollit shqiptar, me një shkollë dhe kulturë voleybolli shqiptar dhe natyrisht prodhon lojtar dhe mendoj që një ndim sado e vogël t'i jepet, mendoj që do të ketë një shkëndi dhe do të marrë një zjarr i gjithë ky stadium që do të jetë, do të jetë me gjithë sportdashit shqiptar. Unë si përsëri që është vetëm skuadër shqiptare që luan me element bio shkodran. Po, po gjithmonë ka luajtur Vllaznia në këtë formë. Edhe Vllaznia dhe gjithë Shkodran. Po kjo nuk përbën atë që të thuash sukses kur ka nevojë të ndihmohet. Dhe unë atë çfarë them që ka nevojë të ndihmohet, duhet sepse prurja e lojtarëve të huaj përveç nivelit që kanë, përveç edukatës që kanë, sepse ju e keni provu që me lojtarë turkë keni dalë për herë parë kampion. Domethënë nuk ka nevojë ta them unë. Por problemi është që kanë nevojë lojtarët Shkodran, lojtarët e Vllaznisë të kenë një impakt pozitiv në drejtim të cilësisë, nivelit, edukatës dhe shumë problematikave që kanë që sjellin lojtarët e huaj. Dhe unë mendoj që drejtuesit e Vllaznisë është koha që ta shohin, të hedhin një sy në këtë drejtim sepse nuk është një shpenzim i madh për të rritur nivelin e voleybollit. Mendoj që Vllaznia do të jetë skuadër më e mirë, po unë dëshiroj që të jetë akoma më e mirë. Të kthehemi tek Partizani, synon në ligën 6 Katrioti ta fitojë trofeun? Po Partizani si objektiva që ka edhe ligën 6 Katrioti, ka edhe Kupën e Republikës, ka edhe kampionatin shqiptar, sepse ne kështu jemi të ndërtuar, edhe kështu po funksionon dhe kështu po punojmë. Po sporti është sport edhe kur nuk i dihet. Profesor Tomori, faleminderit për këtë mendim dhe suksese Partizani. Faleminderit.